Tash, me të thonë drejtën, s'ma ka morë mendja që prej këtë Niki që ka qëmë, sa për dere sa edhe maheret kje tema Katarines me Nikin, që ju ce këto edhe bëllio drejtu i tha Katarines ja boni ti këshëre që ta që shpo gjelozon, e le e mu ma shumë. Për dere sa që i ka tha që ju dashurun ti edhe gjelozon është okej, okay, po ti që s'ke shprej as dashuri as kur gjodhe me gjelozu që ka qëmë, dhe më thonë vlenë edhe për ty, kjo bële ka shprej dashuri edhe po gjelozon ti as njonën edhe e shumë gjeloz. Me një unë është edhe kuptoj Nikin, me një unë tham drejtën dhe nuk e kumë pasën, në qatë aspekt kumë dish shumë shpesh me aspeku Nikit që nuk e kumë pasën, adin se me nga të mua se diçka, thesht, ja kumë thonën, e kumë palë, ja kumë thonën që dy me i burë që ti putë bust, ta shu prek Niki, në është edhe kuptoj, po mendoj që kur mu ka drejtu Muki, ta ne u kap ajo tema që ti me magin e anej, knej, që s'po du, nështë edhe e diskutum këtë, po s'po du mo me përmenë, sa edhe e kumpo që edhe magit për pëngon kjo, veç kumë desh me abu me dije Nikit që qofse qashtu o kumë punën, qofse ti po prekash me një fjallë temën, nuk është që për këtë vojzën që kumë shprej pëlqim, ke shku edhe ti ju ke afru kësajet që të cek aty ka bu gjeste, edhe nuk ju kumë drejtu Nikit në këtë aspekt se që shme tonën, kumë edhe i thash edhe aty, ku më posë punë me maginën e jo me ty, ki u kapë, u prejken, së po di shka me tonën, unë e di Niki se që sheku me nuk këtë pjesë, po mazë janë nëse me debatu me Nikin edhe diskutu, më tane janë nisi, dole edhe në ofendi me Niki, të më thonë një s'ki tru, ja ne i knej, për mendimin të më është ofendim kjo, me Nikin e në mësu, se kur debatu Niki... Ofendim është kjo mërgem, ofendim është edhe mi thonë dikujt je besprim. Po, okej. Okay, është shumë rëndë. Dhe ishta me tonën që para se me tonën që këtë fjallë, ma ka thonë Niki, se së jam zërë, të me thonë nuk rej, ma ka thonë mu që jena besprimer të kalzova, e thash që besas në kamet këtu neve, po dhe ishta dhe me abu me dije që një, me Niki në mësumë me një debat mos ja nisi, thotë jo t'i zden, jo t'i s'po kupton, jo t'i s'kitru. Mu, unë apet dalë dhe i thamë Niki që unë e di se që shoh Katarinën edhe as pak nuk e shoh Katarinën që shka mendu Niki edhe pse ja kom thonë këto fjallë. Unë e mujmë i kërku falje edhe i kërkoj falje Nikit, se në qofë se u prejken këtë aspekt, unë i kërkoj falje. Po, veç këmë desh me abu me dije Nikit që ka dalë se ti po munësh mu prejken, ti po munësh mu kapë, ti po të metë hatri, a nuk ishe gjeset e veta se shka i bonë. Për dire sa musëm kanë pengu e këto, se unë po thamë, s'kun pos punë me Nikin, s'kun pos punë me Magin, kur kun folë, me gjithse edhe e di që edhe ki ka shku, nështë edhe Magi s'ka mujtën, nuk i thot tik, po pa morë parasy, s'po du me zgatë këtë tem, po? Veç po du me thonën që ka dalë, se më su prekti, se këshërë njerë gjestët e tua, veprimet e tua, e pas taj ka vësh. Mirë, mërgem. Mas e përmend e Magin, po du mu nalë pak të Magi. Ndë gjova në klip... Urna? Te una po nalëm ajo? Po, veç pak, a bën me rëndi im kësaj teme? Një komërgimi ke. Po, Magi? Urna? E then në klip që djemët po ju përdoren. Djemët po ju përdoren? Djemët po ju përdoren, po na përdoren neve kur po ka nevoj me bu debat. Po. Se e the këto? Se së është i raport që më rëgjimë më përmenim një debat, nëjse i rënë e porë më ka përmenë kene, ta në kuj ka thonë po kje e qështë të paridhe. Po, me këshurë hëllë tonë jim të bëgjesë, apë kuptën. Po, as këta së pishojnë dvetat, as në tunët, po si jim të bëne i përgjesë. O konë debat gabim ketë, se mas por i këta dy dhe të më posë respekt për një një tjetërën, se një jenë ma shumë, edhe në dyja njëve në kanë njëfë qëtu, edhe na mujna mos me posë mas një kuve për qëmë, ta shqysh, mu prish me shek për mua, jo, nuk më të gabim. Vesh mos më përmenë mona për debote, isho super. Okej, okay. Katerina, e ndonë të të njëjtën mendim? Unë du të them që ndihem keq unë për deri sa Niki e përdori këtë, e unë mendoj që e ka përdori vetëm që ti vinë të pikën bi i asoj fundi që i kishim dhe në një ditë më përpara, edhe deshte me i dalë që ja unë kam pas të drejtë, po? Se mes meje dhe mërgimit edhe ndo njërit nga këtu s'ka pas diqka, unë nuk mund t'ja ndalë do të dikujt se m'jep një kompliment, ose të bëhem shkak i një debatit duke i shku edhe i kalzu më tha kështu më tha ashtu, si shta keni që Katerina duhe shemi ja shpjegu. Po? Nuk mendoj që
nuk është me u bë unë shkak i një debati ose me hapu një debat, edhe aty s'kishte pse me u bë fare debat i madh. E vetëm një gjë mendoj që e ka përdor Niki këtë me i dhen pik ati përfundimi që i dam në një ditë më përpara. Me i dhon pik për çka? Se në një ditë më përpara e kishim mbyllë si debat, edhe tani me që doli kjo në prime, tha ja unë pas kam pas të drejt. Okej. Okay. Që s'ishte fare ashtu. Niko? Që ma fresh, ta shëkëm të Katarina. Unë këtu jam akuzuar që nështë akoma primitet me krej. Këtu nështë ta medikamen veçan ti. A që Katarina s'pi thëmë që 2-3 ditë që s'falem, bërë dhe u konë të shtratë dhe të këtë kuën të full. Në shtratë me ty që të u konë, nuk e di për shakni full. Ty po marë në dhëmë të këmë gjetë, e konë me keni në shtratë, o konë Albiona asë konë së di jetë, me e konë shtratë, do manë atë që ke për mua është afirmitet. E ty më gjenë që tha, kjo ka drejt me gjeluzu, se ka shpejt, dishka unë s'këm shpejt. Nëse e konë i vëmenë shumë, këm shpejt pëlqim për ta, këm thonë nështë adhe ma shumë se pëlqim. Pëlqim këm shpejt, nështë adhe ma shumë. Edhe unë e për nështë adhe du mjë kërku, jo nështë apo jo kërkoj falje që e këna përmem debat me mërgimin, se së është nevoja, shumë shakinë unë e mërgimi. Edhe besprej me di që është fjallë shumë e rëndë, për në qatë moment kesh nervëz, se Katarina si kom, këm ka akuzut gjithmonë që kom afirmitet me dikon, ka thonë kjo tash edhe unë me djemët kom e bo afirmitet si kur ti që i gjimë me vojzat. Edhe i thash përsa i përket bërë dhe mërgimit shlirë, thash. Se i di thash paka shumë i një, thash edhe se më pengar me najtë me ta. Po? E për që ta më ka pengu kë komend, nuk është komend, më më doket nga cmim. Që i ka thonë i lumja që ti putë buzët, edhe i thash nështë ati ki pas që me konë vend. Ti i këtha po, që shupo edhe në klip. Niko, në ambjente të shpisë të rime në gjithë. Po, atë pengova për folet, po, pengova, sepse po thuk ke qku me krevat me Kenin, kur ka qenë dhe Albiona aty, në krevat me Mërgimin, kur kemi qenë gjithë grup, edhe une nuk i kam të në qunave, hajde ti më bëkshtu, hajde ti më fëkoktu, hajde ti më fëkoktu, hajde ti më fëkoktu, po, po, i kemë të në gjithave. Pa për jashtime, dhe Albiona, hajde më masash. Jo, si ka thonë masaj, po ajte njëna prevajzë me krypë kërë një flokë në sotë. Kalla Alek, si ti kom thonë. Ta shkëm i mundi. Luta, më ne këtë luta. Po që për nërsa bardë të shkot natë për i natë tatin se ky është bardë. Po dhe për shkëm ka thonë se kejtë për në gjuën mu. Që deri dje shkëm, në kështë vërë. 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 Në Niko, tasha e prek pej mërgimit, që e ka thonë atë fjallë, a prej Katerinës? Valla, ma shumë e thash, ka të zhe drejten ma shumë e prek pej mërgimit, se këto këm një të thonë që ato ma shumë s'këm një në qatë klipin që u konë, se unë i këm thonë Katerinës me bardhën e mërgimin në rëshlirë, se rëshlirë, ma që të sëmë tu. E tasha të ka dëshpru, a i slip që e ke po? Po, normal që më ka dëshpru.